Üş hier ois. Mir. Mir, ha? A kimin il? Pobe? Poa? Po çite min ilin? Çite muşe se nuk nxen letra ma shumë duan. Hajde burëm. Tonë gjatë jetë a burëm. Tonë gjatë jetë. Shte drogën. Tonë gjatë jetë a burëm. A jemi. Burëa, ju lumë shi në komptë. Falemderit. A mojtët. A patët zamet. Pa, i ka dalë dalë. Te qëshje, a je mirë, qaj ki punët? Mirë, valoj, mirë jam. Omësit, po thuje naj laf, e mos re vjerë o burë. Unë bëjë, qka të thënë ju? Ty kanë hecë mësit njëtë, a? Por që ata të komë thyrë? E di ode, me di. Ana kalzon drejt, sa mësit një i ki bon dhe risot. Paj, i kom bon nja 24. Uuu, 24. Shalak. Lumë goja, halal të kohë të mësit. Këshire, këta bura këto, kanë djem e qika për mira atu. Ana kalzon o mësit, a ka naj kush naj qik për me martu? Ha? Po ju kalzoj një mesele. Hajde. E këshim pasu njëherë Bajramin e Lezbalis me e lypqiken e njonit. Mirë po Bajrami e kish pas ditë se ai djali nuk i shkon bash udhës marë. Po e këshim zonë ngusht. E shkon Bajrami. Mirë po baba i qikës i thot, o Bajram, pash zotin thot, aja kishe dhonë ti të shiken qatë idealit. E kishin zonë gusht. E i thotë Bajrami, pasha zotin unë jo. Po as ti s'ki me e adhonë. Mire pas ka menu pasha zotin. Se ka një mësit një azor me qilu. Vesh një gajle e kom, o atem. S'po guzaj bre njonit me alip qiken. Kujna more? Feratit. Ferati. Jo më konë shumë shpi për mësit një. E deri tash, asë një mësit një nuk mu ka prish. Po Ferati është buri sërt bre. Kush i s'ka guzu me jalip qiken? Asë umbile. Ngo këtu o mësit. Krek ta bura, kanë qef me ratu fëmine vetë. Apo? Besoj dhe Ferati do në me ratu fëmine vetë, a? E, kur të vije Ferati këtu, na ja qelë me mua betin, e ta shofëmi se shka po thotaj, a? Qiki, veç Ferati ashtë.
Oferat. Afron nga të mangalët e bana mua vetë. E po, si doli me i bo mua vetë, ma afroni mangalën që të para kam vetë mija. Fol di shka, Oferat, fol. Shka me fol, Oferat pleu, kur vanohet të të borove. Mos jazim për të madhe, lumë Ferati, se sa u martu i ngrati, edhe i ka hi vet janë qef dishka. I ka hi vet janë qef, i ka hi, po... Ka njerë, edhe pi plejt ka hajrë se rritën bimet, po pi mendje malit, nuk ka kur far hajri. O Adem, fol, deshte me të vetë diqka unë? Folo, Brahim Reka. Kujna duhet me ngjatë djali? Bura, këtë fjalë që thojmë na se djali duhet me ngjatë ja babës, ja dajës, për menimin tem është gabim. Se djali duhet me ngjatë kohës. Se një djalë që ecë me kohën e vetë, vallaj se u vetën kur. Edhe nuk ka me kurit as babën, as dajen, as trollin e vetë, valla. Ha, ke fol, bol, mire, gojat lumpë. E ti jo i zburi, ku i ti kenë gja? E kishin pas vetë, dijen. A kesh ndë njëherë njëtën tënde? Dija thot, po, triherë kam kesh njëtën teme. Sparjarë, kur i madhi, nuk jatin dvoglit. Zdytiherë, kur i forti, nuk jatin të ligut. Kurse, stretiherë, kam kesh, kur plaku nuk jadin triut. Fol di shka u his. Jo, paski tjera zakone. Atena ka tjera zakone. Jo, kur po dilshin pazar me ble, nuk pe këshirëshi drithin, po pe këshirëshi thesin. Drithi edhe i ligë më konë, si tjetë thesi i ri, ju pe blejshi. Na, kemi tjera zakone. Na kur dalmi në pazar me ble, na nuk e këshyrim thesin. Na e këshyrim drithin. Si tje drithi i mirë, edhe më konë thesi i vjetër, na e blejmë. Ju krejtë e dini se unë jëmë sitë. E deshta me e bitis një mësit një. Ferati e ka edhe një qik pa martu. Po para se me fol Ferati, deshta me thonë diçka për familjen e djalit. Familje e madhe. Të partë e katundit, zengina. Djali, 2 metre i gjatë. Ska asni behone. Po, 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 qikën, pedo me një fre, apo me dy frena? Bura,
kam da menën. Unë e kam e ndodhë që i kërmi e dhonë. Isus. Is. Për altë koftë. Faleminderit. Oj, fisnike. Apo qo është? Ta kombo do përshesh me hongër. Po që është me hongër? I shkret. Një përshesht nuk jenë gjendje me bo që shduhet? Po qa që patë kosë, qa që dhe bona? E halas ma kemë su tabiatina? Jo, tabiatin ta di, po nuk ka kur gjonë tjetër në shpi. Atë kom thonë me ma bo me milt kolomojt. E jo me kashoret bukës. Për këto asë qëndë nuk e hojnë, bre. Nuk ban me përbuc bukën kështu. Ah, pop. Vënë se ma gjithë një burë që s'kin edhe burë, ka përpjek zotin me ty, me këtë shkret. Po shkoj se sot ka me punu arën e agës bejt. Blema do haqë për shpi. Më shërë edhe qatë dirë.
dhe kjo më gjet. Nuk e pruni as bukën, as ujin. Nuk muj as me punu, as me pushu. Ej, Isa, ajde, a shkoj me ngucë. Majmuna! Pritni! O dhëndër, a me fmi po luna? Jo, kesh të pushu që ati e ngucën. Po, hajde ta pim ka një cigare në rrhije që tu. Hajde, hajde. Hajde. Ja, nuk muj se jam shumë undë. Undë? Po ku e ki bukën? I thash Florijes, po nuk e kish ma gati. Apo, a? Me thonë drejten, kur qysh nuk po muj me aqit lakin asaj gruje. E mërë dhëndër, a e mërë menshkat për të thonë? A pedon gruën me një fre, a me dy frena? A e më menë? Po, po pëgjysh, nuk e ka morë veshë në këtë mua vetë me rotlë. Ngoshka për tha më dhëndër, nesër ka me artë të ti, shumë vonë. Edhe ka me lip një laknur të mirë. Nëse nuk ma qëtë laknurin e mirë, atër ta zish grujën tëne qotek, tja bajsh shpinën më të butë se barki. A more vesh? Edhe, hajde që, zbarë në argatin me pa djelë ditën thunet në rhije. Dhe, mësarë, grujës mës t'i qojsh kur farë hargji. A më rrash? Haj. Go kashka për thamë. Thuj grështon dhe ka ardë baba, edhe në të qesin një laknur.
e si më shta boje, rrë. Nuk muj mëra me rrë. Po qysh me rrë grujën, unë e kur njetë kërka nuk e kam rrë. Si më shta boje laknurin, rrë. Qu? Qa u dan? Ka ardhë bëba jatë me netë. Që, aspidela ti ditave që ka ardhë në këtë kohë me ardha? Po mos folë me kështu për babën tanë? Hajtë, hajtë nalë të dhe bëni mua, bëjtë, në dishme bëna e lafë. Mëre i shkritë, mëre, i lëndë. Mëre e një laknur për babën tanë. Laknur? Në këtë vaktë? Halos jëmë tranu. Hecë. Për zdytë jam të thanë. Bane, një laknur për babën tanë. Unë e po thëmë s'ma ke ble hargjën sot is, hec nalt. Is? Shti ta kalë dhe qefik. Ti, ha? Pse, bi? Më ka re. Kush? Isa, bab. Isa t'ka re. E marrof, zotja të e marroft. A, Is, is. Pa i masit pas ka re ti. Ko, për mu e mit kret. Ika. Bab? Ika. O dhëndër, që shpeja qëni me grujën. Që ta sheshe. Po! Të njëri, am thire. Shko... Bjerë një bostan të presim e të nderojmë babën tanë. Që? Që ti njëri? Shko bjerë një tjetër se që kjo nuk koka i mirë.
Shko bere një tjetër bostan se ky sens po vyka. A bre dhondër, mos e lodhë grujen që atë shumë po i mirë kana? Jo, ja. Një bostan matë mirë se ty të kam mikë për zemër. A dhondër, buri ronë kanë e bon. Po valoj, e kam morë për qëto dy frena që më thëshë ti e jam të mojë që të rëngushëm. Që ki ka në bostan i mirë. Po veç një bostan e kena e burë. Po, kur do gruja e mirë, që shto të arunë nderin edhe ftyrën, para musafirve. Shko prej edhe bjerna të hajmë. Me pas, gruën e mirë, ashtë në fakë. Bile nuk të le më koritë. E, dhëndër, pesha se gruën mirë e pas ke zbutë. A mune dishka se bëbojnë në rahatë, gjumis po më zanë. Kretë katuni po bëbojnë me gështë, qishja dhe qikë këti fukaraje. Edhe tje po të keshin këtë katuni. Nesër, i theri burra e jarana të unë e nodë. E, ti e a pak ma volë. Edhe ngo ka, kur ta nish, qenin se pële. E merë pushkën, edhe e vreth në ven. A more vesh? Merë. Edhe, kalcau. Jo me u boj i pari katunit është let, por me e mbajtat punë është të rëndë. Po, valoj. Duhet me ditë që shme folë, që shme punu. Këta prisat tonë sot bre, nuk din as me folë, as me punu. Ha? Din vesh me, me vjedhë. Po, valoj, me vjedhë. E shna kasë. Rodem! Rafsh një sahat se ke tha nas një laf. Falë diqka? Morë, Brahim. Bura, mu më mërmenja se kur thekra nuk bëhet një metë. Ja. Hira bil metë, e gjithë kushi hyqi metë. Anë kohë se nodhë kjo, atëherë moza ma keqë. O, babë, që se dhëndrë në i vrau qenin. Misë erdhe dhëndrë. Mirë se ju gjeta. Ju një gjeta bura. Ju një gjeta isë. Ju një gjeta isë. A jeni ja, qësh jeni ja? Mirë isë. Beze një cigare isë. Beze një cigare. O, faliminde. Beze një. Beze një cigare. O, faliminderës. Ju rritë ndera. Faliminderës.